Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, sot hëna është në kundërshtim me ju dhe do t'ju shkaktoj disa probleme të vogla. Gjatë ditës mund të zemëroheni ose mund të ndiheni më të lodhur se sa duhet. Mundohuni të mos silleni shumë nevrik ose të pamatur. Demi, afërdita në aspektin e kundërt mund të sjellë disa sfida të reja në dashuri. Përpiquni të jeni dy fish të kujdesshëm për të përmbajtur nervozizmin tuaj këtë ditë. Kushdo që do të fillojë një histori të re dashurie, duhet të përpiqet të lërmënjan mosbesimin e madh. Binjakët, sot hëna është favorizuese për t'ju dhënë energjinë që ju nevojitet në këto çaste. Për javë të tëra, ju jeni përballur me disa miq që janë kthyer kundër jush. Asnjëherë më parë kjo forcë sapo gjetur nuk ka qenë e dobishme për ju. Mundohuni të mos e shfryni nervozizmin në dashuri. Gaforia, pa dyshim që do të fillojnë ditë më të mira se ato të kaluarat. Në planin sentimental, më në fund do të mund të përjetoni momente intensive. Prisni një fundjavë veçanërisht intriguese. I vetmi i shqetësim mbetet ai që lidhet me paratë dhe shpenzimet e shumta. Luani, duhet të përpiqeni të veproni me mençuri dhe pjekuri, sepse tani jeni në qendër të shumë syve. Mund të ndiheni pak sa i lodhur në orët e ardhshme, ndoshta edhe të hutuar. Në dashuri do të keni nevojë për më shumë qartësi dhe mirëkuptim. Virgjëresha, sot do t'ju duhet të përballeni me një Mars mjaft armiqësor. Nuk do të jetë gjithmonë lehtë të mbani marrëdhënie të qeta dhe të relaksuara ashtu siç dëshironi. Nga mesi i muajit do t'ju duhet të merrni vendime të rëndësishme në lidhje me familjen dhe me të dashurit tuaj. Peshorja, tani e tutje, do t'ju duhet të monitoroni gjendjen tuaj fizike dhe financat. Përveç kësaj, ju presin ditë të bukura në të cilat mund të mbështeteni tek familja dhe të afërmit tuaj. Disa beqar mund të hasin në një takim të veçantë. Akrepi, në krahasim me muajt e kaluar, tashmë duhet të keni fituar pak më shumë siguri në punën tuaj. Nga ana tjetër, është dashur të përballeni me guxim me disa ndryshime rrënjësore. Sigurisht, Jupiteri në aspektin e kundërt mund të sjellë një problem të ri ligjor. Më mirë të bëni më shumë kujdes. Shigjetari, me Diellin dhe Marsin në shenjën tuaj, asgjë nuk do të mund t'ju ndalojë më. Thjesht, përpiquni të frenoni vrullin tuaj të madh, të mos bëheni shumë zot dhe të rrezikoni të impononi idetë tuaja të tjerëve. Kujdes nga xhelozia në dashuri. Britsjapi, e sotmja ende premton të jetë një ditë mjaft e ngarkuar, plot me gjëra për të bërë. Edhe nëse do të ndihet lodhja, ju jeni një person që pëlqeni të përkushtoheni projekteve të reja. Shpërblen veçanërisht dashurinë dhe emocionet. Ujori, po shkon drejt një fundjave që do të imponoj një brenda apo jashtë përfundimtare në dashuri. Shiftet që kanë zvaritur konfliktet prej ditësh do të duhet të bëjnë kujdes maksimal. Përpiquni të mos kundërshtoni njëri tjetrin, por të zgjidhni gjërat me mirëkuptim. Peshqit, sot do të mund të rimerni disa projekte pune të bllokuara prej kohësh. Në fund do të ktheheni në protagonist të padiskutueshëm të kësaj periudhe. Peshqit që nuk ndjehen më të dashur nga partneri i tyre mund të fillojnë të shikojnë përreth. Horoskopi në Top Albania Radio.